Kryetari i Partisë Demokratike tha qartë se Adriatik Lalla duhet të vijojë detyrën, edhe pse i ka përfunduar mandati. Në një bashkëbisedim me gazetarët, Basha dha arsyet pse Lalla duhet të vijojë të qëndrojë në post, ndërsa shprehu të gjitha argumentet pse Partia Demokratike nuk mund të përgjigjet pozitivisht thirrjes së kryeministrit për bashkëpunim. Sa kohë që një kryeprokuror i ri nuk është zgjedhur apo emëruar, kryeprokurori në detyrë do të vazhdojë të mbajë detyrën, përndryshe ai vetë konsumon një vepër penale. Kryedemokrati dha një përgjigje edhe për ndërkombëtarët që kanë kërkuar zgjidhjen e kryeprokurorit. Personalisht nuk mund ta imagjinoj që dikush nga trupi diplomatik, kushdo qoftë, t'i kërkoj kuvendit të shkel kushtetutën, apo t'i kërkoj kuvendit që mos bëhet vetimi i prokurorit përgjithshëm, sepse kjo do të ishte jo vetëm pa sens, por do të ishte një thik në shpinë të reformës në drejtësi. Kreu i Demokratëve zbuloi qëllimin e kryeministrit për ta zgjedhur kryeprokurorin me vetëm votat e Partisë Socialiste. Jemi në prag të një puçi kushtetues, me një qëllim që Edi Rama të emëroj apo të zaptoj kryeprokurorin e vendit, kur është në kulmin e akuzave publike dhe ligjore nga organi akuzës dhe nga organet e akuzës në vend e fqinje për përfshirjen e eksponentëve më të lartë të partisë e qeverisë së tij në veprimtari kriminale. Basha qartësoi edhe rrugën e reagimit nga opozita, nëse majoranca zgjedhë vetëm kryeprokurorin. Nuk janë vetëm hapat institucional, por mbi gjitha janë hapat politik që na lindin ne si detyrë, si opozitë, por që i lindin po kështu si detyrë çdo qytetari, sepse kjo pastaj është çështje e çdo qytetari, jo vetëm e opozitës. Kryetari i Partisë Demokratike disa herë ka theksuar se prokurori i përgjithshëm nuk mund të zgjidhet pa ju nënshtruar fillimisht vettingut. Për demokratët është antikushtetuese zgjidhja e kryeprokurorit vetëm me votat e majorancës, pasi parashikimi në kushtetutë është zgjidhja me 3/5 të votave të parlamentit. Kandidaturë